Artisti Gens Mulliçi e kaloi periudhën e karantinimit në Gjermani, ftuar në një qendër kulturore, Kuba Kulturzentrum, në Saarbrücken. Ai qëndroi disa javë ku përveç se krijoi dhe aktualisht projektet e tij në dy tema të caktuara janë të ekspozuara aty, sigurisht që la edhe një impakt duke ngacmuar kritikën vetëse nëpërmjet artikujve që botuan për të. Eksperjenca ime e fundit si artist në rezidencë, e cila nuk është e para, ishte jashtëzakonisht pozitive. Kuba Kulturzentrum është një strehës për gati 20 artistë që kanë studiu dhe pikrisht aty. E unë isha thjesht një artist i ftuar. Pra, jam dirë jashtëzakonisht ngrohtë, me kanë trajtuar shumë mirë. Unë zhvillova dy projekte kryesore aty, njëra kishte të bënte me një shqetësim, mund ta quajmë, dhe një kërkesë time që është një orientim ndaj natyrës, ndaj bimësisë. Unë zhvillova një seri punimesh, kryesisht në pikturë, që quheshin The Fallen Trees, pemët e rrëzuara, dhe ka të bëjë pikërisht me degradimin natyror, që njëkohësisht është dhe rifillimi, ringjallja e natyrës. Punimet cilët janë të ekspozuara dhe mund të klikohen dhe në website në Windtrigger Kapelle dhe është një hapësirë prestigjioze në cilën kam pasur fatin të ekspozoj gjithashtu dhe aty kam ekspozuar kryesisht skulpturë. Dhe gjitha kjo në fakt nuk kaloi pa një shenjë sepse shtypim i rëndësishëm i lendit aty bëri një kritikë të mirëfillt, sigurisht shumë pozitive për punën tuaj. Si u ndjet për këtë? Për mua u shkruajti një artikull në Saarbrücker Zeitung, që është gazeta kryesore e Saarlandit, dhe me tone pozitive, dhe ishte i papritur sepse ishte një artikull që zinte gati gjithë faqen, edhe kështu që me thënë drejtën diçka shumë pozitive kur dëgjon opinionin e dikujt që merret me këtë punë.